Mezdeu ka parë një tjetër tragjedi ndër më të mëdha të viteve të fundit. Të paktën 48 emigrantë kanë humbur jetën pasi varka e tyre u përmbyt në brigjet lindore të Tunizisë. 67 persona u shpëtuan nga rojet bregdetare ndërsa vazhdojnë operacionet e kërkimit për personat e konsideruar të zhdukur. Sipas autoriteteve, në varg gjendeshin 180 persona, mes tyre 100 tunizian, ndërsa 80 ishin nga vende të tjera afrikane. Një i mbijetuar ka rrëfyer se kapiteni kishte braktisur varkën pasi ajo filloi të zhytet për të shpëtuar arrestimit nga rojat bregdetare. Sipas tij, varka kishte një kapacitet maksimal prej 90 vetësh, sa gjysma e numrit të njerëzve që ishin në bord. Tunizianët e papunë dhe afrikanët të tjerë shpesh kërkojnë të kalojnë detin mesdhe me anijet e improvisuara nga Tunizia drejt Sicilisë në Itali. Turqia ishte rruga kryesore e detit për emigrantët në Evropë në vitin 2015, kur më shumë se 1 milion njerëz kaluan në Greqi. Atë vit 3771 persona u regjistruan si të vdekur ose të humbur në mesdhe nga Agjencia e Kombeve të Bashkuara për Refugjatët. Një marrëveshje e arritur me BE-n në vitin 2016 ka reduktuar në mënyrë drastike numrin e emigrantëve që përpiqen të kalojnë përmes detit. Pika qendrore për migrimin në mesdhe në vitet e fundit është Italia, ku më shumë se 700.000 emigrantë kanë ardhur që nga viti 2013. Ndërkohë, ministri i Brendshëm italian Matteo Salvini gjatë një vizite në Sicili një ditë më parë, tha se ishulli nuk mund të jetë më kampi i refugjatëve të Evropës. Salvini dhe partia e tij kanë premtuar të bllokojnë hyrjen e emigrantëve nga Afrika dhe të deportojnë deri në 100.000 emigrantë të paligjshëm në vit.